Nedim Bajrami u rikthye të luajë me Rangersin dhe evitoi humbjen e skuadrës së tij duke shënuar në sekondat e fundit. Mesfushori kombëtares u shpreh i lumtur për paraqitjen e bërë dhe faktin që është rikthyer në fushë. Kam shumë eksperiencë me penalltitë dhe më vjen mirë që më besua kjo penallti dhe e shënova. Ka qenë një sezon zhgënjyes për mua. Më është dashur të pres shumë kohë për shansin tim. E kaluara është e kaluar, jam rikthyer në skuadër dhe jam i lumtur që po ndihmoj ekipin, por një barazim nuk është i mjaftueshëm për ne. Fola me trajnerin kur erdhi, isha me ekipin kombëtar dhe mendova se luajta mirë kundër Anglisë. U ktheva, mora shansin tim. 3 muaj më parë isha larg, tani jam kthyer. Ky është futbolli, nuk është mirë kur stërvitesh gjithë javën dhe më pas nuk je në skuadër, por tani jam i lumtur që po ndihmoj skuadrën. 6 ndeshje të pamposhtur dhe krijuam më shumë se herën e fundit, ndaj duhet të qëndrojmë të bashkuar. Të 2 golat që pësuam mund t'i mbronim më mirë sepse patëm shumë raste dhe tani hapi i fundit është i shfrytëzojmë. E di që sulmuesit tanë kanë cilësi, nuk janë gjithmonë ata fajtor. Nëse i ndihmojmë nga prapa dhe u çojmë topa më të mirë përpara, jam i sigurt se do të shënojnë, tha Bajrami mes të tjerash pas ndeshjes me Dundee.